Miq të dashur, u rikthyem në studio, ashtu siç e paralajmërova edhe në fillim të emisionit. Me mua në studio janë dy musafir ku do të flasim për garën që ka pasur, për garën e fotografive që ka pasur si qëllim mbledhjen e fotografive për Wikipedia. Në studio me mua është Arianet Dobroshi, është prej organizatës FLOS, një herë organizatë që ka bërë këtë organizim, si dhe Arben Llabashtica, fotograf, një herë fitues i çmimit. Me fotën e Ulbianës. Mëngjes. Mirë se erdhët. Arianet, së pari du, para se ta pys Arbenin për emocionet edhe për ta uroj për çmimin e marë, dhe shta të pys për rreth organizimit. Do thotë, Floske ka bërë organizimin në mbështetje dhe me disa të tjerë. Po, dhe më thonë, gara zhvillu prej datës një shtator deri në me 9 tetor, Floske është një prej bashkorganizatorve, me disa Wikipedian, ndërsa është mbështet për Institutit për mbrojtje në monumenteve të kulturës edhe Ministrisë të Kulturës. Dhe më thonë, bukur disa partnerës e kanë qenë përpshim. Është viti tretë që organizohet kjo lojgare në Kosovë? Po, në Kosovë dhe Shqipëri, bashkarisht fatmirësisht, është viti tretë që po organizohet, deri tash jenë mbledhë ndoshta një veç në Kosovë një 2000 fotografi të monumenteve të kulturës, na jemi shumë të lumtur për këta. Qëllimi është promovimi i monumenteve të kulturës, na do më thonë nuk përdojmë i vlerësu aftësit e fotografëve, mi zjedh fotografë më atë mirë, nuk është aja qëllimi jo, nuk e kemi atë aftësi, po qëllimi është me i promovu sa ma shumë monumentet e kulturës që më ndimun në mbrojtjen e tëre. Kurse Arbeni e përmenda triherë është bë organizimi, kësaj gare, dyherë është Arbeni fitus. Arben, kësaj herë ke fitu, një herë të rojna për çmimin e marë me fotën e Ulbianës. Shumë fotografi shohëm prej Arbenit që realizohën në Ulbianë. Kësaj herë ke marë dhe çmimin për fotografi pikërisht. Faleminderit që më keni fitu, dhe më thanë, si që përmeni edhe Arianeti, për triherë organizohet një lloj gare për kontributin me fotografi. Unë zakonisht uploadoj aty foto, jam një ndër kontributit matë maj aty. Fotografia e fituse është një objekt kulti në Ulbianë aty, është fotografume nga lartë. Falënderoj që kanë vendosë me përgjithë këtë fotografi. Vazhdoj me kontribu edhe me foto tjera aty, dhe nuk është qëllimi aty vetëm me fitu të shmim, për është qëllimi me promovu vlerat e trashëgimisë kulturore të Kosovës. Floske janë të bo një punë shumë të mirë, jo vetë me fotografi, po edhe me artikuj, edhe me informata, edhe me redaktime, edhe me... Kështë që edhe i përgëzoj edhe këta përpunën, që jëmë të e bo gradualisht, po shumë promovu se për Kosovën. Arben, të kemi po që shumë fotografi jenë prej Ulbianës. Një randër të është fituse, po shumë fotografi do thotë realizohen në Ulbianë, do thotë në Novobërd. Nga kjo lidhje ka që fort, apo nga kjo nisë, nga kjo ide? Fotografit e mija nuk janë vështë Ulbianës ose vështë Novobërdës, janë prej këtë Kosovës. Mundet në shtakove të fundit me dominu të Ulbianës, përshka këse Instituti për mbrojtje monumenteve dhe arkeologët kam bo një pun të mrekullueshme muajin e fundit, e kam bo shumë atraktive për vizitorët objektin edhe kam qenë edhe paka shumë edhe... Kjo Arben është foto fituse, apo? Kjo është fotoja fituse, po në këto momente Ulbiana duket edhe ma bukur, përshka këse restaurimet kanë qenë proces. Kështu që tash ajo pjesa ku është e bardhë është, thuj se komplet e bardhë, kjo pjesa jo si kur lullë, po kjo që duke si katedrala. Prej një kohë shumë gjatë, të thotë, e ke realizon një foto në Novobërd, ka ndryshu, të thotë, prej atë hershet? Restaurime? Për Novobërdën, unë vinë nga atje dhe kontributi jam nuk është vetëm me fotografi, unë këmbo dhe dokumentarë dhe promovim për këtë pjesë. Në kalatë në Vëbërdës e kanë bo një punë të mirë. Kjo është kalaja? Po, kjo është e restauru me tani.
vazhdojmë me postua dhe fotografia dhe me promovu në Vobërdën, përshka këse edhe këtu o bo një punë shumë e mirë. Është organizata e UNESCO-s që është me mbikëqyrë procesin, edhe ka, sa kam informata, edhe gjatë viteve tashme kam ndodhe restaurimet, kështu që edhe kjo është bo një atraksion për turist, vizitorët, nëse veç dojnë me shku me pak, kalanë edhe objektet për rreth. Sa i përket Arianit, sa i përket organizimit, do thot si kanë cilët kanë qenë hapat ose kush ka pas mundësi, kushtet për të marrë pjesë. Po Wiki Loves Monuments është gara më e madhe e fotografisë që është marrë ndonjëherë. Kjo sigurisht duke e falendëruar internetin, se secili mundet me hi edhe me ngarku sa të foto që dan, domethënë nuk është si ato gara tradicionale ku ti e dorëzon fotografin më të mirë që e ki, edhe më ndaj pej 50 fotografe zgjidhet më i miri. Ka për shembull gjerman që ka dorëzu 6000 fotografi, ata janë specie veçante e fotografëve, po si të qoftë, domethënë kjo është qëllimi, mbledhja sa më shumë fotografive që monumentet më bëhet një oftona edhe më pasuru artikujt. Besoj që nuk është qa që kompliku me procesi i ngarkimit të fotografisë. Wiki për dikën që nuk e një mundet me qenë pak friksus, po se dhe qaftë është një magjistar aty ku hap pas hapit të regon, dhe me thonë, si ndje këtë procesi edhe mund është me ngarku sa do foto që dënë prej një liste prej nështë 1300 monumenteve që na e kemi vënu në dispozicion prej listës e monumenteve të mbë, ose listës përkoshme në fakt, të monumenteve të mbrojtura në Kosovë. Njëti proces është edhe në Shqipëri. Në Shqipëri e kemi po ashtu një fotograf kosovari, cili ka fitu për shkak se, do më thënë, ka levizjet të fotografëve. Kosova është e vogël, aty e kemi Shkelzen Rejgjën, i cili e ka dominuat kar. Shkelzeni ka qeni dyti në Kosovë, edhe për mu edhe ato foto janë jashtëzakonisht bukra, se kërë është marrë pak pej shijes njerëzve. Kësaj radhe do thot për tri herë radha është organizu prej Flask. Bartë një përgjithsim për gjithdo herë të organizoni, do thot këtë loj gare, apo është një loj projekti që fitohet në këtë aspekt për organizim në kësaj gare? Apo jeni ju kryesort që mirëni me kitë lojgare dhe ja u ka fitu besimin, si të themi? Po, dhe më thonë, kjo është garë ndërkomtare e fondacionit Wikimedia dhe Wikipedianve. Na kemi konkuru, nuk ka pas konkurencë, me thonë, personat tjerë, sigurisht, kjo bëhet në, dhe më thonë, punë vëndetare, nuk, organizatori nuk paguhet për këtë. Qëllimi është promovimi i vlerave edhe stimulimi i fotografimit monumenteve. Gara nuk përmënoj pjesmarja nuk ka qenë e fështirë, si kërish ka disa regula, data caktume kur duheshmi i dorëzu fotografit, disa regula bazike në basë cilave bëhet vlerësimi i fotografisë. Na i kemi një proces shumë profesional të vlerësimi, sepse nuk është bashkë letë me i vlerësunimi i fotografi. Sigurisht që gjitha janë të mira, po së të qovë duhet me kalu me një proces formal ku 5 antarë të jurist të shpëndamë në për qytetet ndryshme të botës, dhe më thonë munën me hi aty edhe me vlerësu se cilin fotografi një nga një për mes disa raundeve të vlerësimit, edhe rezultatë më ndëjë është natural. Besoj që të rasti i fotos fitus është, dhe më thonë, pikë vështrimi është pak më ndryshe, edhe se na Ulpianën gjithë e kemi pa shumë herë, po ta është e kini pami pak më ndryshe që e ka bo mu dalu këtë foto. Kemi pa që flosë, dhe thotë, përveç këti organizimi, mire të bashkëmënon, dhe thotë, edhe për evenimentet, ngjarjet, edhe me projektet e tjera. Kryesisht fushës teknologjisë, dhe më thonë, flosë është shkurtes për softverin e hapur dhe të lirë, që zakonisht nuk kupton Linuxin, për ata që, dhe më thonë, nuk e din që ka është Linuxi në Android, se cili që ka një Android është, dhe më thonë, i fuqizun prej Linuxit, ma ndaj Wikipedia është një element ka aspekti kulturor i kësaj levizje, Creative Commons, nëse kini pa licensat cilat promovojnë, dhe më thonë, këtë farë kulturë në lirë që në këtë rast që janë, dhe më thonë, edhe këto fotografi që na po i bojmë, dhe më thonë, se cila fotografi
shpërndahet në licencën Creative Commons edhe inkurajohet shpërndarja atyre me një kush shumë të rëndësishëm që gjithmonë letësej këtë autori. Se kjo është, të më thonë, ai këthimi ose knasia që ka autori. Kjo është knasia vetë, me si kështë janë edhe qmime që i kanë marë për mezgarës, po ka plot që nuk marrin pjesë në përmes, do të thonë nuk kontribuojnë përmes garave formale, po presin që ata më njoftë, më ju njoftë autorësia dhe më u promovu edhe vetë si autor. Kurse sa i përket fotografisë, Arben, kësa herë Ulpionën ke fotografu monument, të thotë, historik, qka të shtynë për ti fotografosh këto, të marrësh iniciativën për mi bëa fotot kam në një preferencë të veçantë për një objekt caktuar. Natyrisht lanë përshtypje Ulpiana dhe nuk u bërdha që përmendet edhe më herët. Po unë vazhdoj me fotografu kryesisht fotografi promovuese, qoftë objekte trashëgimisë kulturore. Tash së fundi kemi fillu edhe një projekt tjetër për mi promovu edhe bjeshkë tona, malet. Kemi fillu me malet dinarike, e bëtan me një fletetushk posaq me koha, vjen bashkë me kohën ditore. Vazhdoj me fotografu dhe objekte tjera, dhe i ka fundi vitit me CVHB, dhe më thënë është Cultural Heritage Without Border, kemi me bëtu edhe disa është loj katalog për promovimin e vlerave të trashëgimisë kulturore, janë kryesisht objekte në për Kosovë. Me sa i përket fotografive, që thashtu ka menu edhe një ide me bo edhe një loj projekti për promovimin e gjellënjes me fotografi, një lajmë rushëm në ana për çka dhe i falenderoj. Aktuale është shumë interesant, shumë bot, ka pas interesume. Po, jam befasuar shumë mirë. Do të bisedojnë edhe veçanë ti edhe ndo një emision? Sa për mi përmend, kjo është shumë aktuale në botë, dhe më thanë nuk është nejë super ide, se më botë shumë e kanë promovu edhe kanë bo ekspozita me kësi loj fotografish, po do të përvoj me bo edhe në Kosovë këtë tem. Këtë tem. Edhe natyrisht vazhdoj me gjirimet e mija ditore, me qenë se edhe jam i angazhum si kamerman në televizion këtë vë. Arben, e përmend edhe te ke fillu edhe me fotografi të bjeshkve, me fotografi të natyres, është kjo që e ke zbulu, nga njerë njeri zbulon pak edhe atë dëshiren, atë pasionin për natyren? Do shta atë të mirat që i falë natyra për mi qitë në pa, për mes fotografis? Po, fotografit e mija janë zakonisht spontane, jo shumë të aranjume, jo në për studio, shumë rralë. Vazhdoj, po mënej, me fotografu, tash si kameraman këtë fillu në 2001, po si fotograf ma vonë në 2007. Vazhdoj edhe me ngarku fotografi, me uploadu fotografi, nuk i maj për veti, zakonisht i postoj qoftë në rrjetet sociale, Facebook, që mi pa dhe tjertë, më tanë, kjo është puna që... Kjo vlinë të theksohet, është edhe punë jotja, iniciative jotja personale, pa përfitime të tjera, përshkak se shumë për i punës e bënë edhe vetë me vetë iniciativë në zirën e këtyre fotografive. Ka raste, po tash është një temë tjetër se jam mundet me jetu njeri për i fotografisë, po menej, zdi që ka me tanë për këtë temë, po thjeshtë vazhdoj me fotografu. Përshkak se shumë a shumë bën fotografi dhe të realizon fotografi gjatë kohës. Po, kryesisht e kam qantën me veti aparatin, dhe më thënë, nuk dim. E ti edhe linkun dhe të faqën në Facebook, ku aty kryesisht me emër, bjemër, i uploadoj kryesisht fotografi ditore që i boj. Po, e di që nështë ashtë palidhe me përmenë, po nuk dim e jetë pa qantën, dhe më thënë, për një kod gjatë e kam qantën dhe aparatin me veti, gjithë të ditë. Arben, Arianit, ju falendroj që ishë pjesë e programit të mëngjesit, ju përgëzoj për këtë organizim Arianit, kurse Arbeni të urojnë adhe njëherë për marjen e çmimit, kurse ne, shikus të ndëruar, vazhdojmë me më të rejat nga showbizi vendor dhe ndërkomtarë.